уже. Mě selfie? Bylo mě selfie také? Bukuria e Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Mirë se u gje. Me njerëzit më të bukur të Elbasanit të gjithë Shqipërisë, me rinim. Mesogje. Student jeni të gjithë? Shumë xhelos për këtë gaz bardhë. Po e nisën Tiranë dhe po rri vet këtu. Si jeni? Top fire. Ku ti shkoj mendja për këtë vend kaq të bukur për piknik sot? Gaz bardhë. Është bën me Elbasanlisë, Elbasanlit, ë? Shumica jeni student? Po. Edhe të pa punë. Që keni mbaruar studimet, ë? Nga Elbasani, nga Gramshi? Nga gjithë qarku. Nga gjithë qarku. Shkëqyshëm, shkëqyshëm. Si do i bëhet datë 25? 25 do i bëhet që do fitoj rinia, do fitoj Shqipëria. Dhe pastaj na presin punë shumë të mëdha. Na presin punë shumë të mëdha. Para shumë vitesh ju keni qenë të vegjël. Keni qenë ose në... Ka nevoj? Me që janë pak shumë. Si e ke emrin? Arnold Aslam. Arnold. Vina fshati Mollasi. Ka Mollasi? Po. Se rriku të. Kam qenë Mollas. Arnold. Njiste pesa është dita fitores. është dita e ndryshimit. Normal. Për gjithë shqiptarët e në veçanti për rinin e Elbasanit dhe të Shqipërisë. Pas kësaj na presin punë të mëdha. Shumica për jush keni qenë gjimnazist ose edhe nëndjeçare, kur kemi nisur një punë shumë të madhe që e ka transformuar Elbasanin, që është tuneli Elbasanit dhe rruga Tiranë-Elbasan. Dhe për këtë rrugë shumica nuk ishin besim. Ekziston edhe një projekt tjetër që dinte nga Baldushku në Papër, nuk e di kujt i kujtohet për jush, po ishte krejt ndryshe nga projekti që dëshironin banorët e Elbasanit, banorët e Librazhdit, Prenjansit, Cerrikut, Belshit, Gramshit.
sepse realisht rruga që ndërtua në fund fare është rruga që e bëri Tiranën dhe Elbasanin një. Ajo tjetra do na duhej paktën 1 orë 15 minuta për të mbritur deri në Krast. Tani nisesh nga Tirana dhe i këtu për më pak se 1 orë. Tirana me Elbasanin për shkak të kësaj rruge janë dy qytetet më afër njëri tjetrit të gjithë Shqipërisë. Mirë po, unë e kuptoj se si kur flisim për atë rrugë dhe për tunelin e Elbasanit, tunelin e Krabës, atëherë shumica njerëzve thonin s'ka për të bërë. Në fakt e bëm apo jo? Ja dolëm! Tani në këtë vend ku ndodhemi sot këtu, në gjithë hapësirë të bukur që është kaq afër qytetit të Elbasanit, edhe këtu kemi pasur një plan, i cili për fat keq nuk është bërë realitet. Kanë kaluar 8 vite dhe për këtë plan kanë folur edhe kundështarët tanë politik që kanë pas 8 vite kohë të realizojnë. Unë sot, me që jemi në piknik, nuk do të zgjatëm shumë me deklarata politike, me që në fushat jemi dhe jemi fushat fitore dhe fushat të qimë. Por... Por dua një zotim t'jo e jap atyre që janë akoma në universitetet në veçanti, gjimnazistëve të Elbasanit dhe gjithë atyre që duan të vinë të studiojnë në universitetet në Elbasanit, se ju që po mbaroni për fat keq do ta shijoni, por nuk do t'jeni pjesë e këti zhvillimi, sepse jeni në fund studimeve dhe për ju kam tjera prioritete. Për ju kam prioritet zgjimin ekonomik të Elbasanit dhe Shqipërisë dhe sigurimin e vendeve të punës me dignitet dhe me rroga pranueshme që jetoni jetën tuaj, familjen tuaj. Ndërsa për gjithë studentët e kam një zotim, dhe duhet ta përsëris. Ekziston një koncept, një ide, që këtë park të bukur këtu, sigurisht jo gjithë parkun, por një pjesë të parkut ta përdorim për të ndërtuar këtu një nga kampuset më moderne universitare të Shqipërisë. Bani mend para disa ditësh pata një konferencë me Aleancën e Universiteteve Europiane dhe me Komisionerin Europiane për Digitalizimin. E bani mend? Ajo që e bëri të paharrueshme ishte edhe reagimi i kryeministit Nike që u tërbua, tha kjo është ndërhyrje në punë e brendshme. Është ndërhyrje në fushat, tha. Jo, nuk është ndërhyrje në fushat. Po shprehje e besimit që kanë europianët tek rinia shqiptare dhe tek Partia Demokratike dhe tek planet tona që zbashku me ta t'i japim të rinjve dhe të rejave shqiptare të njëtat mundësit, njëtat mekanizma si rinisë europiane. E ju e dini, Europa ka ndarë shumat mdha parash për universitetet e Balkanit. Është një mëkat i vërtet që Shqipëria nuk ka arritur të përfitoj nga këto fonde, jo për fajt universiteteve, po për fajt qeverisë. Dhe ju e dini, unë kam studiuar jashtë, dhe ja dedikoj një pjesë të madhe të suksesit tim në jetë, faktit që më zhdojnë kjo mundësi për studiuar jashtë, në një kohë kur kjo mundësi ju ofrojë shumë pak njerëzve. Sot duhet ju them diçka tjetër. Me teknologjinë që ka avancuar, me këtë vëmendje të veçantë që ka Europa për të trajnuar të rinjtë shqiptarë, me mënyrën se si i njoh mekanizmat që funksionojnë për të sjell qoftë trajnimin, qoftë trajnuesit, apo për të nxjerrë ju në për programe exchange, që i thon, pra për programe shkëmbimi në universitetet europiane. Unë ju siguroj që shumë shpejt rinia e Elbasanit dhe rinia e gjithë Shqipërisë do ketë të njëjtën përgatitje profesionale si rinia europiane, do të jetë gatshme për tregun e punës. Sonë di që problemi kryesor që keni dhe brenga më e madhe që ju dhe familjet tuaja keni është siguria për të nesërmen e në veçanti punësimi. Ndaj pa e zgjatur shumë se kemi ardhur për piknik, jo për miting. Edhe më duket se presin edhe detyra të veçanta, siç është skuqja e salçiçeve në zgar. Jo, s'e kam ashtë dojë, se s'kam qenë duke skuqë salçiçeve në zgarë. Me që do të ambish, kam qenë duke skuqë më qipule. Atëherë po ju them,
Po ju them, të kthejmë edhe një herë, ta përmbyllim të pjesë serioze, pastaj kemi mundësi të flasim me njëri tjetrin më lirisht edhe më shoqërisht. Po ju them që gjërat mund të ndryshojnë dhe me votën tuaj, me energjinë tuaj, ju jap garancinë time personale se do të ndryshojnë. Se ju do të keni të gjitha mundësitë. Jo vetëm trajnojni në fushat që dëshironi, por edhe të punsojni në një ekonomi e cila do të zgjohet nga letargjia 8-vjeçare. Një ekonomi që nuk do të takoj vetëm një apo dy oligarkëve, por do të takoj gjithë shqiptarëve, një pasuri e mrekullueshme, siç është Shqipëria, siç është Elbasani. Shikojeni këtu nga kafa, sa e bukur që është. E cila do të fillojë të funksionojë për të gjithë. Dhe ky është zotimi im dhe i ekipit tim para jush. Por deri me 25 prill kam nevojë për ndihmën tuaj, energjinë tuaj, besimin tuaj. Ndryshimi po vjen. Dhe ju jam fjalën. Askush nuk e meriton dhe nuk do ta shijoj më shumë ndryshimin që po vjen se rinia shqiptare kudo që ndodhet. Ta përgjigjim pak të keqen tani. Mbajmë pak distancë, së është në menu sot. Asa i së është në menu sot. E kemi djegur, më së framë. Këpurdat Helmuse nuk janë në menu sot. Edhe një falinderit për këtë pritje të mrekullueshme. Edhe kjo ditë, ka një javë. Faleminderit. Keni besim apo jo? Po! Keni besim te vetja juaj në rast pak? Po! Dhe keni besim se të gjithë bashkë do të arrim gjëra që dikur thoni nuk bëshin dot dhe i bëm? Po! A i hoqëm vizat për gjithë shqiptarët? Po! A i futëm Shqipërinë NATO? Po! Bashkë do të afusim bashkimin Evropian? Po! Faleminderit shumë. Faleminderit. Thank you.